Reshet e shiut në orët e fundit dhe sharkimet nga hidrocentralet kanë rënduar situatën e përmbytjeve në Bashkinë Shkodër. Sipërfaqe totale e përmbytur arrin në 5030 hektar, në njësinë anomale të Rrugobotit është e pakalueshme mjet e larta. Niveli i ujit miru arrin rreth 140 cm, në fshatin Obot ka prezencë uji në oborrë 100 cm. Sipërfaqja tokës bujqësore e përmbytur vlerësohet në 1300 hektar, kryesisht në fshatrat Obot, Muriçan, Oblik, Velinaj dhe Shtuf. Katër shtëpi janë të përmbytura, rruga Goricë është e pakalueshme mjet e ulta. Niveli i ujit miru rreth 40 cm është vështirësuar gjendja nga përmbytjet në lagjën Gallube, fshati Oblik në lagjet Gjakaj, Kurtaliaj dhe fshati Muriçan, në njësinë ndaj sipërfaqja tokës bujqësore përmbytur vlerësohet në 1800 hektar, kryesisht në zonën e qytetit Kaneta Dajçit. Rruga që lidh fshat Shish dhe Raxhat është bllokuar, ka prezencë ujë rreth 150 cm, ndërkohë 121 shtëpi kanë prezencë ujë në oborre. Rruga në lagjën Mazia fshati Sukadaj është e pakalueshme me mjetet e ulta. Në njësinë Velipoj sipërfaqja tokës bujqësore përmbytur vlerësohet në 300 hektar, fshati Reçif Jetër është që nga ora 22 mbrëmjes pa energji elektrike. Në njësinë Gurizi, sipërfaqja tokës bujqësore përmbytur vlerësohet në 30 hektar, konkretisht në fshatet Kuq, Gurizi dhe Renc. Vazhdon nga rryet tokës bujqësore nga Lumi i Dri në vendin e qytetit Mali Vogatanit në fshatin Ganjoll. Në njësinë Bërdit, sipërfaqja tokës bujqësore përmbytur vlerësohet në 1000 hektar, në fshatrat Rush, Bërditë e Sipërme dhe Bërditë e Malle. Vazhdon nga rryet tokës bujqësore nga Lumi i Dri në vendin e qytetit Harku i Bërditës, fshati Bërditë e Sipërme. 25 shtëpi janë rrethuar nga uji, kryesisht në fshatin Trush. Rruga malësore e Mullinit me gjatësi rreth 150 metër ka prezencë ujë rreth 50 deri 60 cm, ka prezencë ujë në lagjet Maksut, Çokthi dhe Malsorët e Mullinit. Në njësinë rrethina sipërfaqja tokës bujqësore përmbytur vlerësohet në 600 hektar, në lagjën numër 1 të qytetit të Shkodrës. Është përkeqësuar ndjeshëm situata nga përmbytjet në zonë livadeve. Sipas së përmbytjeve rreth 200 shtëpi kanë prezencë ujë në oborre, 5 familje kanë prezencë ujë në banesa, ndërsa në lagjën numër 4 është përkeqësuar ndjeshëm situata nga përmbytjet në lagjën Ajasëm. Sipas së përmbytjeve nga rreshtet e shiut, 2 familje kanë prezencë ujë në banesa dhe 8 familje kanë prezencë ujë në oborre.